Eu personalisht i njef një ato imam. A mendoni që ato kanë fajt që? Une i njof në më dhonë një pjesë të madhe tyre personalisht dhe mendoj se akuza që ngritën në bitime nuk qëndron, pasi që ata janë të njohur dhe më dhonë si oxhallar të cilët vazhdimisht kanë thirë në një islam mesatar, islam i cili dhe të mështetet në parimet bas të fejtë islame në Kur'anin, në shenë dhe në traditën e profetit Muhammed Pacha dhe Lavdi Allah që në bitë, dhe duke u mundu që atë fejtë dhe më dhonë në përputhje me rëthanat tona dhe të nivellit tonë dhe më dhonë të kuptimit të islamit të paraqitit. Madje është dëshmu me dhjetëra dhe qindra, madje me mija raste, kur ata kanë dhonë një kontribut shumë të madhë dhe më dhonë edhe komptar, po edhe dhe më dhonë social kuptimin dhe më dhonë e rehabilitimit të shumë figurave të cilat kanë pas dosjet të keqet kaluarën, pasaj fal aktivitit të mëve, ata janë penduë dhe më dhonë, kanë lonë të kalu me të rëzëzë dhe kanë fillu dhe më dhonë të shërbenë shëqërinë me aftësit e vete psikofizike që i kanë. Më së flasim për kontributin kombëtar dhe më dhonë kohën e luftës Kosovës edhe kohën e luftës Maqedonisë, të cilët dhe janë mundu që t'i bashkangjitën dhe më dhonë arabëve për të dhonë kontributin e tyre, qoftë në gritin e morat, qoftë dhe më dhonë dhe të prezetin në kryin e detyres dhe amanetit, ma dje edhe e kanë shpreje vazhdimisht në emisionet kontaktive me shumë dhe më dhonë qarqet të medjas, se ata asë që dëshirin të përmenin këtë fakt, pasi që ka qenë obligim dhe obligime, nuk ka qëka të mburim i në me ta. E asë ka qëka të kërkem në të fitojmë si fitim, qoftaj personal ose material ose pushtetor për të kalumës ose për kontributit që kanë dhonë. Dhe kështu që mua ata figura dhe më dhonë të përmlidhen edhe të ipet dhe më dhonë një gjyre tjil ose të ipet një pashërimi tjil është shumë e palogjekshme dhe shumë e padrejt, pa dyshim edhe. Në të gjithë besojmë se ka Zotë dhe se fundi gjykimi në finale e Zotë dhe se dënimet e gjykimet për njerëzit dhe më dhonë janë të kufizuara dhe ato të padrejtat pa dyshim që do të bijnë poshtë. Dhe në rënd kalumen si shqiptar kemi vujt prej dënimeve dhe më thonë të padrejta dhe drakonike që janë bo veprimtarve për qështën komptarë dhe kauzën komptarë të kalumen, dhe të gjithë ata dhe më thonë nëse kanë kalu vitet gjata dhe më thonë burgim, kanë dalë pasë edhe kanë betë si e rej, për shemë dhe më demaci i ka vujt 36 vjetë për shemë në burg, mirë po pasë ka dalë edhe është pasë e burgim ka qeni pa drejtë këndër ti. Dhe më sklasi për shumë veprimtarë tjerë dhe më thonë të se janë mundue që me kërku drejtësi edhe barazin në Kosovë, në atë ishë Jugoslavinë e kalume, për tyre janë detyru që dalin në mërgat, për tyre kanë mbet dhe kanë dhonë kontributin, janë burgos, janë maltretue, dikush petimve ka shpotu, dikush ka dalë, dikush edhe, domthonë, është vra, ose domthonë, ka psu, shka ku i tortura dhe që i ka përjetu, mirë pa ta, vazhdimisht përmendet me lavë dhe përmendet si heroj dhe përmendet si njës që kanë kontribu. Kështë që një historinë pas e generale ka shumë raste kur gjykohen njerëzit në fund derse a gjykim ka qenë i padrejt dhe a që ka gjyku, dhe mëne ka pas a fatin e pushtetit të matë shkurte sa vetë dhe më dhënë gjykimi që është dhënë ati personit, ka dar a i para se dhe më dhënë të vazhdojnë a i pushtetin e ti. Kështë që na kemi shpesë madhe të fuqia Allah të fuqiplot se do të nëzirë shesh drecine dhe do të delë shesh pa fashmëria e këtyre oxhallarëve të cilat akuzohen me kësi lloj akuza të rënda. Pastaj një bazë e akuzës është prishja e rendit kushtetues. Ta them drejtën, personalisht do thotë ndihemi zhgënjim se ish përjetuam komunizmin dhe dolëm në një fazë tranzicioni, domethënë ose fazë një sistem domethënë të lirisë së mendimit dhe shprehjes edhe veprimit, domethënë pluralist, faktikisht ku ka hapësirë të përmendime të ndryshme. Tash kjo akuza domethënë e prishja e rendit kushtetues është tamë aku si kurse në komunizm, edhe si kurse neve nuk në ra shumë gjatë me jetu, dhe më thonë, në këtë liri ose në këtë hapsir të mendimeve, dhe më thonë, të lojdojshme, e tash në imponot një mendësia në formë saktume, dhe më thonë, se cili që mundohet të mendon ndryshe nga e që detyron pushteti, aja akuzohet me thyre të rendit kushtetuese, dhe normalisht presin faktisht dënime drakonike, si kurse është, në më thonë, fjale për rastet.